Rikthehet në pistë fuqishëm kriptomoneda Bitcoin. Moneda elektronike më e madhe në qarkullim ka shënuar një rekord të ri duke kaluar vlerën e 34.000 dollar, vlera më e lartë që nga koriku duke u rritur me 4% në ditë. Rritja papritur shkaktoi një valë shitjesh në treg, e cila rezultoi në likuidimin e 114 milion dollar në orët e fundit dhe një total prej 125 milion dollar të monedhave të ndryshme krypto. Krasuar me një vit më parë, moneda është rritur me 78%, ku në të torë të vitit të kaluar, një bitcoin ishte 19.330 dolar. Shpërthimi atribuohet kresi shpritje së madhe për aprovimin nga anë e Komisionit të Bursave në shtetet e bashkuarat Amerikës të një fondit të shkëmbyeshëm të bitcoin në vend nga firmat financiare të mëdha. Më, më herët sot një gjyqtar në Washington DC u zojë zyrtarish Komisionin të rishyrton të një kërkes të vjetër dhe të kontestuar fort për një indeks këmbimi Bitcoin nga Grayscale. Për mëte për sot gjiganti global investimeve BlackRock, për aplikacionin e vet duke të reguar se ka filuar për gatitjet para prake për lanqimin e Bitcoin Spot ATF, një fond të hapur që mund të emetoj ose shluje aksione. Me gjithë se këtove prime nuk garantojnë aprovimin pro, ato reflektojnë besimin e dritës e gjelbër të arshme nga anë e komisionit të bursave në shtetet e bashkuarat Amerikës.